Mos marje e pagave prej 3 muajve kanë nxjerrë në protest 150 punonjës të rafinerisë naftës në Fier. Punonjësit kanë protestuar në hyrje të uzinës, ku përveç mungesës së rrogave, naftëtarët kërkojnë edhe pagesën e sigurimeve shoqërore, të cilat sipas tyre kanë 18 muaj që nuk paguhen. Është muaj 4. E nuk i kam marrë lekët asnjë. Ç'si bëni rrogat, ç'o thon? Po dimë të thon do të marrim sot, i marrim mes na gënjen, s'na japin lekë. Edhe për vitrisë, do na gënjen, do japim data 28-30. Data sot është 9, s'kemi marrë asnjë lekë. Jemi krevë në borx. Ke ma ka porte shatar, duan dhe ka porte shatar, po vjen te shtëpia. Atë vendin do vazhdojmë grevën, do ta futem me grevurie. Do vëmë tërë ato ta ndjekim deri në një vit e gjysëm pa paguar sigurime shoqërore vëlla, kaq. Një pjesë e punëtorëve kanë rreth 30 vite që punojnë në këtë uzinë. Gjithashtu, punëtorët e rafinerisë së naftës në Fier shprehin se askush nuk e ka dhënë një tezë zgjidhjeje të problemit. Rafineria e naftës në Fier prodhon për eksport bitum dhe solar, ndërkohë që gjithë prodhimi shitet, askush nuk ju jep pagat punëtorëve.